Një dit pas përplasjes me armë të ndodhur në afërsi të stadiumit në Elbasan, policia ka arrestuar dy persona të tjerë të përfshirë në ngjarje. Në pranga kanë rënë dy të rinj, Felix Filja dhe Ersi Cekani, si dhe është pallur në kërkim 21 vjeçari Armand Seveli. I akuzuar për veprat penale, vrasje me dashje mbetur në tentativë e kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje. Kujtojmë se një ditë më parë u arrestua te spitali i traumës ku po merrte trajtim mjekësor pas plagosjes, Elvis Koçi Çaushllari, 28 vjeç, një person me rekorde kriminale që njihej dhe me nofkën Korçari. Burime nga policia than se Filja ka qenë në mjet me Elvis Koçi Çaushllarin, kur ky i fundit u konfliktua me Mirger Çosen, ndërsa i arrestuari tjetër Ersi Cekani ka ndihmuar për të shkuar në spitalin e traumës ku Çaushllari mori ndim pas plagosjes. Ndërkohë i shpallur në kërkim Armand Seveli është pronari mjetit Ford Focus me të cilin u thonte Mirger Çosja.